Përshëndetje fëmijë, mirë se u rikthyen përsëri. Jemi në London, gjuha shqipe klasa e 3. Tema për sot është kujdesi ndaj virozave. Shohim me mësuesen, kemi një tekst, do ta marrim dhe do ta lexojmë me vëmendje. Flet për një vajzë të vogël, e cila është bashkëmoshatare me ju. E lexojmë me vëmendje, me qetësi dhe shohim se çfarë ka dashur të na thotë Margarita nëpërmjet këtij teksti. Margarita, një vajzë e vogël, kishte dëgjuar në shkollë dhe në familje të flitej shumë për virozat e stinës. Ajo ishte shumë kurioze të dinte se çfarë janë virozat. Për këtë ajo pyeti mamin. Mami i shpjegoi se virozat janë sëmundje infektive, të cilat kanë shenja të ndryshme. Shenjat që ato mund të japin mund të jenë koll, temperaturë, ethe e të tjerë. Mami i tregoi se të gjithë duhet të ruhemi. Të mos qëndrojmë afër personave të cilat janë me viroz. Po ju fëmi, e dini se çfarë janë virozat? Ndoshta keni dëgjuar, të flitet në familjen tuaj, sidomos kohët e fundit. Tashmë të gjithë jemi duke e përjetuar virozën që na ka ardhur, virozën e Covidit. Besoj se njiheni tashmë me këtë sëmundje. Do të flasim sërish për këtë viroz, por para se të kalojmë tek viroza e Covidit, unë do dëshiroja që t'ju drejtoja disa pyetje. Çfarë duhet të bëjmë kur ne jemi në kohë virozash? Çfarë, si ju kanë këshilluar prindrit? Si ju këshillon mësuesja në shkollë? Pra, disa nga këshilla që edhe mësuesja do t'ju japi janë: duhet të përdorim sa më shumë ujë, lëngje të ndryshme, të cilat na ndihmojnë që ne të kemi një tonifikim të trupit, pra të kemi një pastrim akoma më të mirë dhe të kemi një imunitet shumë të mirë të trupit kundrejt virozave. Duhet të konsumojmë gjithashtu ushqime të shëndetshme, të qëndrojmë në ajër të pastër, jo në ambiente të mbyllura dhe larg njerëzve të cilët janë të infektuar me viroza. Covidi. Kjo viroz, e cila tashmë bën pjesë në jetën tonë, është një viroz e cila ka pushtuar tashmë gjithë botën dhe që vazhdon të jetë akoma. Ne do përpiqemi sigurisht ta kalojmë, është një sfidë për të gjithë ne, por ne duhet ta marrim me qetësi fëmijë. Është diçka që ne patjetër duhet ta kalojmë. Si të ruajmë veten nga virozat? Po nga Covidi. Çfarë duhet të bëjmë? Si mendoni? Tashmë jemi mësuar me këshilla të ndryshme, kemi dëgjuar edhe nga prindrit, edhe në përmedia kemi dëgjuar këshilla të ndryshme, të cilat mund të jenë edhe këto këshilla që mësuesja ju ka shkruar. Një ndër është: duhet të lajmë sa më shpesh duart, të përdorim maskën kur jemi në hapësira të mbyllura, të ruajmë distancën sociale me njerëzit, të qëndrojmë në ambiente të hapura dhe jo në ambiente të mbipopulluara. Kjo sepse ne do të dim të ruajmë veten dhe ta shmangim këtë virozë. Pra që mos ta përjetojmë dhe mos jemi mbartës të kësaj viroze, ju jeni të vegjël dhe keni imunitet shumë të mirë, trupi juaj është shumë i fortë, kështu që ju fëmijë duhet të jeni të qetë, por duhet të kujdesemi edhe për prindrit në shtëpi, edhe për gjyshin, edhe për gjyshen. Çfarë duhet të bëjmë ne që t'i ruajmë familjarët tanë? Ne duhet të vendosim maskën kur jemi në ambiente të mbyllura. Kur ju shkoni në shkollë, është shumë mirë që ju të mbani maskën. Mos ta prekni atë me duar, sepse duart tuaja mund të mbartin edhe mikrobe. Çfarë duhet të bëni tjetër? Duhet të përdorni disinfektantin për duart. Ti pastroni ato her pas here. Patjetër që edhe me shokët tuaj, me miqtë tuaj do të luani. Është e drejta e secilit për jush. Por mësuesja do t'ju këshilloj: ruani një farë distance edhe me shokët, edhe me më të rriturit. Kështu ju do të ruani veten tuaj, do të ruani edhe familjarët tuaj. Mos harroni, kur të shkoni në shkollë, përpiquni që t'ju bindjeni të gjitha rregullave që mësuesja do t'ua thotë thuajse çdo ditë. Pra, pikë së pari, ju do të futeni në shkollë sipas rregullit që mësuesja ka vendosur që te porta e shkollës. Do të vendosni maskën, do përpiqeni që maskën mos ta prekni me duar, do t'jeni aktiv gjatë gjithë kohës, do të mësoni sigurisht, por
edhe do të ruani një farë distance me të gjithë ata që ju rrethojnë. Kjo është për të mirën tuaj dhe për të mirën e të gjithëve. Mësuesja ju falenderon dhe ju mirëpres mësimin e ardhshëm.